me që njerëzve i duket shumë e pabesueshme që uji qëndron në një tokë sferike dhe nuk bien në konceptin e rënies. Ja ku është një shembull shumë i thjeshtë që të gjithë ne e dimë, e kemi parë shumë herë, një kovë me ujë e cila rrotullohet dhe nuk rrëzohet. Domethënë, thjesht tu e rrotullon kovën dhe uji qëndron prapë. Në një moment kova qëndroi dhe sipër dhe uji nuk ra. Domethënë kjo ideja e sipër dhe poshtë në këtë rast nuk ka kuptim. Po ashtu s'ka kuptim edhe kjo toka. Nuk ka kuptim. Në rastin e tokës e tërheq graviteti, forcë ose përthyrja hapësirës sipas Einsteinit. Në rastin e kovës, forca centrifugale apo ligji i Newtonit, varet se mund ta themi neve. Domethënë janë disa forca apo ligje që e kundërshtojnë largimin e ujit nga një objekt, nga toka, nga kova, e kudo. Kështu që është normale, është e pranueshme. Se toka ecën dhe rreth diellit, vazhdon toka me ujin që e mban vet, ecën rrotull diellit, atë çdo gjë është normale.